Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ba'd. Fillimisht falenderojmë Allahun subhanahu wa taala. Salat dhe selam ja dërgojmë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe besimtarëve të cilët ndjekën rrugën e tij me sinqeritet deri në ditën e gjykimit. Mandej selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takuam përsëri pyetje përgjigje nga Facebooku. Lutem Allahun azza wa jall që të përfitojmë nga ky emision. Fillojmë me pyetjen e parë. Selam aleikum, nëse kam bërë shirk, por unë nuk e di se kur e kam bërë atë mëkat, a duhet të pendohem duke thënë o Zot më fal nëse të kam bërë shirk apo se? Njeriu po marr parasysh çfarë vepre bën. Momentin kur e din që gabim, duhet me kërku falje. Jo për shirk, por për çdo vepër që njeriu bën gjuna, do të thonë astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. O Zot kërkoj faljet e ti, o Zot kërkoj faljet e ti për X emrin e gjunohit, Zoti e din subhanahu wa taala. Mirë po mirë është me përmend edhe gjunohin që ti ke bë dhe me kërku faljet Allah subhanahu wa taala. Allah të falë ty dhe ne të gjithë të cilët bëjmë gabime. Këngë që përmbajnë tekst e shirku, nëse i dëgjojmë, por nuk pajtohemi me to, a dën të thotë se ne kemi bërë shirk? Jo, nuk do të thotë nëse ndëgjon dikon duke folur, ose dikon duke lexuar, ose duke e lexon ndonjë tekst të dikujt që ka shkruar shirkiate apo ndonjë këngë, të cilët kanë përbajtje të shirkut, nuk hen gjuna nëse ke ndëgjuar e ti nuk pajtohesh me besimin dhe ideologjinë e tij. Kur jemi ulur në namaz, a duhet para se cilës lutje me këndu bismillahin, se dhe kur jemi në këmbë para el-Fatihës, a duhet të themi istiadhen apo bismillahin? Është prej sunetit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam me thonë a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahim, por elhamd kur e fillojnë se bismillah është pjesë e saj. Kurse për të tjerat bën me thonë edhe me thonë nuk prish punë. Do të bën me thonë bismillahir kul huwallahu ahad. Po në qoftë se je në mes të Kuranit nuk ka nevojë me thonë bismillah. Po në qoftë se është në fillim të surës, atëherë mundesh edhe me thonë edhe mos me thonë qoftë me kusht që nëse nuk e lidh surën. Në qoftë se e lidh surë pas sure, atëherë në hesh të thu bismillahin në mënyrë se ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, bismillahi është ndarës mes dy sureve. Do të thotë momenti kur ka përfunduar një sure, ka zbrit bismillahi, mandej ka filluar sura tjetër, e kom ditë që janë ndo këto dy sure mes veti me bismillahirrahmanirrahim. A lejo të dëgjoj Kur'anin apo pse se kuptoj? Gjithsesi, është edhe ibadet të ndëgjuarit të Kuranit, edhe pse nuk e kupton. Edhe shumë pak e kuptojnë Kuranin. Edhe arabët që është në gjuhën e tyre nuk e kuptojnë Kuranin, se Kurani e kupton shpirti, jo veshi, po shpirti. E njeriu që ndëgjon me vëmendje, padyshim se ai ndikon te ndëgjuesi i lexuesi i Kuranit. E në veçantë, çdo person i cili e ndëgjon Kuranin, shpirti i tij emocionohet dhe e ndjen kënaqësi. Ala bi dhikrillahi tatma'inul qulub, ka thënë Allah, e me përkujtimin Allah qetësohen zemrat. E përkujtimi i Allahut bëhet me leximin e Kuranit, fjalët e tina, të cilat janë më të mira. A lejo të dëgjosh ligjërata ilahia apo të përmendesh Zotin kur je xhunub? Xhunubet i ndalohet me bë ibadet, do të me bë namaz, me lexu Kur'anin, me hyrë në xhami, me bë tavaf. Kurse me ndëgjue, kurse me thonë përmend lutje dhe dhikr nuk ka ndaluar. A lejohet me dash ndonjë njeri më shumë se pejgamberin alayhis salam? Nuk lejohet, sepse të dash dikon më shumë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk e besim thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk e besuar asnjëri për ju përderisa unë të mos jem më i dashur te ju se pasuria se pasuria juaj dhe njerëzit përgjithësi. Jam betuar rreshëm ndoshta me 100 herë, çka më këshilloni, a duhet të agjërojnë nga 3 ditë për secilin betim apo se? Masi është betimi i njëjtë dhe mëkati është i njëjtë, kërko falje te Allahu për shumë herë që ke bë dhe një herë mjafton për të gjitha lëshimet tua. Kam thënë vallahi 10 herë dhe nuk e kam bërë betimin, a duhet të agjëroj për secilin herë që kam thënë? Jo, vetëm një herë bën agjërimin për të. Jam sërish ai djali që kam probleme me babain, me diskriminon, me 20 e lartë ndër sy të meshve të nusës dhe kujt tjetër dhe ja tregon gjithë kujt jetën time. Filloj me mbarim, pasi provova të gjitha rrugët e mira me të një ditë, kam debatuar shumë ashpër duke kërcënuar, ka ardhur momenti i ndarjes përfundimisht, pak apo shumë gjithë lekët që fitoja në emigracion, ja kam dhënë babait, ai ka shpenzuar duke rrethuar shtëpinë me avlli, ndërsa unë sot nuk kam punë, dhe jam pa shtëpi, ndërsa ai më thotë të largohem nga këtu, ku të shkoj me fëmijë të vogël e menuse pa para në xhep. Një dhe 2 më mallkon shumë rand, kam stres të madh çdo natë, shoh ëndra të frekshme trembëm në gjën nga babo jem,
dhe babaja jem është punëtor dhe alkoholist, brenda rregullave është përvejes të tepërt, nga feja ka dieni për nuk respekton asgjë, ndërsa unë jam një njeri në vrek dyshoj në ndonjë magji. Allah e uzohë babën të në dhe ty, Allah e të qoftë sabrin. Na pa të shumë gjykojmë bazë asaj që kanë dëgjojnë. Për të gjykuar sa duhet me ndëgju edhe palën tjetër. Mirë po, pasi që ju vetë thëni një gjë tillë, edhe unë po dyshoj në juaj në ndonjë magji tek ju, për arsye se me pru gjendjen aq rënd vetës, pa pas njeriu në ndonjë cytje ka djalli mallkur është e pamundshme. Sepse sado që tjetë baba i keq, apo anëtari i familjes i keq, deri kësi mase nuk mund më shkuet, por ju këshilloj, mas pari vetë në ju, që të kemi frikë Allahut, mandej, të keni raportet e mira me babën pa marrë parasysh çfarë babë është ai, dhe të mos e lejoni shejtanin mallku të luajë me ju. Kërkoni nga ndonjë imam i juaj që njehni, që të bën ndonjë konsult me ta, mos keni ndonjë magji, dhe në qoftë se del në shesh magjia, atëherë do të thonë, djalli mallkuar ka arrit qëllimin për me ndoa babë dhe djalë, që një prej qëllimeve të magjisë është që t'i ndajë njerëzit që do njëri tjetrin. Nëse ndonjë i familjes bën ndonjë mëkat, për shembull bën shirk me ndonjë veprim, por ai nuk e di, a mundun të lutem për të dhe aja falë Allah nëse unë kërkoj falje në vend të tij. Nuk duhet të kërkosh falje për të, po duhet të lutsh Allahun që Allah të udhëzoj atë, dhe ai për gjunohen e vet bën kërkim apo pendim, në qoftë se ai të bindet, e ke detyrë me bind atë se është gabim, por jo me friksu dhe në atë mosa që ai me deviju krejt, por me tregu mas pare rëndësinë e besimit, frikën dhe rrezikun nga shirku, në mënyrë që me bind, mandej mi tregu për veprat që bën te është prej shirkiateve, në mënyrë që me bind. Nëse e largon dikën nga shirku, ke bosh problem, kime pas problem me atë Allahu subhanahu wa taala. Nëse dikush na pyet cilët mëdhhabit i takojmë, si të përgjigjem? I përgjigjem i takoj mëdhhabit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sepse njerëzit e na i kanë do mëdhhabet as larg saqë edhe kanë harru pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kurani dhe Suneti janë vepra me të cilën ne veprojmë. Kurse fjalët e dietarëve i marrim nëse janë të sakta i punojmë, nëse janë të sakta punojmë me to. Dhe kthehemi te Allah subhanahu wa taala dhe te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Atëherë mëdhëbi jon pra është mëdhëbi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Suneti i tina dhe Suneti e Abu Bekrit, e Omerit, Uthmanit, Aliut e kështu me radhë. Kurse mëdhëbet e funit juridike, siç është mëdhëbi Hanafi, Hanbali, Shafi dhe Maliki, nuk ka të keqe kurgjë, po njerëzit e ignorant i kanë arrit për mi ndo aq larg saqë tash neve na futin në dyshim të besimit në Allahun xhallahu ala, që ata më shumë e dojnë ndoshta imamin e tyre se sa Allahun dhe pejgamberin, atëherë ky është rreziku që ne i friksohemi dhe i preferojmë nëse që të kthehen te Allahu dhe pejgamberi e te imamit. A lejo të morrim të hulla nga ata njerëz që na i dhurojnë e që ne e dim se ata kanë fituar nga lojra të fotit apo ndonjë mënyrë tjetër haram, a kemi me mëkat nëse u refuzojnë? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka marrë dhurata edhe prej jahudive. E ka ditë që ata janë qafira dhe ka mujt me fitu edhe prej rrugëve të gabuara. I ka marrë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe ne nuk jemi të thirrur për me ditë edhe me kërkuar se ka qysh edhe fiton parat ai, derisa edhe padyshim se këto parat e tina nuk janë haram. Ka edhe pe halalit, mirë po ne i marrim me njëtin e atij asoj pjesë të halalit. Vetëm në qoftë se dim direkt se ato burojnë pe i haramit, atëherë ne nuk i pranojmë me qëllim që t'ja bëjmë me dijatina se ky nuk bën me vepru kështu. Kjo është një lloj sikur se njeriu më shku m'ia blej parat, m'ia blej hajnit cenën e vjedhur, që hen kategorinë e hajnit, pse i ndihmon hajnit që me vjedh përsëri. Kur e shoh një që ka vjedhur diçka, nuk bën m'ia blej mallin e vjedhur, por derisa aty na jetë në dorë dhe si shitet, herën tjetër nuk vjedh. Kështu është edhe ai i cili merr haram, në momentin që ka fitu parat me haram, nëse ja marrëm, kur në momentin kur s'ja marrëm atina, ai do të rikthehet dhe nuk do të punojë vepra të tilla. Çka mund të na thoni rreth Imam Mehdiu dhe cili është qëllimi i ardhjes së tij? Imam Mehdiu ka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Mehdi Muntadhiri, që një shohim në akiden tonë, është një person i cili ka emrin Muhammed e baba e tij ka emrin Abdullah. Dhe Muhammed ibn Abdullah, Muhammed ibn Abdullah, i cili do të vjen si udhëzues i njerëzve në rrugën e Allahut dhe njerëzit do ta pasojnë atë. Ky pra Mehdia nuk ka emrin Mehdi, pa ka emrin Muhammed ibn Abdullahut, dhe ai padyshim do të vjen një ditë që njerëzit do të befasohen me pasimin e tina dhe atëherë hiç larg nuk e ka kohën ky person.
Na sqaron në natën e varrit dhe a lidhet mos përgjigjja saktë në pyetjet e varrit me ditën e gjykimit duke marrur parasysh se personi të transmetohet xheneti apo xhenemi pas përgjigjes së pyetjeve që nuk ka informuar i dërguari i Allahut. Patyshim se nata e vorrit është një natë e zahmetshme, ka treguar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka thënë Allah mbron për natën e vorrit, ka kërkuar mbrojtje. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam te Allahu ka njësoj natë që është e kiametshme, dhe është një përgëzim ose një qortim se si do të jetë jeta jote në të ardhmen. Pra i gjallëson deri dikon ditës së gjykimit, por jo gjykim, por jetë një ditë apo një natë e vorrit, jetë nata me të cilën ty të paralajmëron se ku do të jesh. A do të jesh pe xhenetlive, a do të jesh pe xhenemlive. Për ata, njeriu i cili është patimtar dhe është besimtar i mirë, padyshim se do ta ketë lehtë edhe natën e vorrit. Allah na lehtësoft ya Rabbil Alamin. A është i saktë namazin nëse kemi harruar të bëjmë sejdën e dytë dhe kemi bërë vetëm një sejdë? Nëse kemi bërë një sejdë, kemi arrit farzën, po vajxhibin nuk e kemi krye. Nëse lojmë vajxhibin pa qëllim dhe harrojmë, nuk prish punë, namazi është i pranuar, por momenti kur bjen në mend duhet me bëse sejdë. Çka është mehri dhe se mund të na sqaroni në detaj dhe çka hyn në të? Mehri është dhurata e gruas kur ajo kurorëzohet në praninë e kujdestarit të saj, dy dëshmitarëve. Gruaja ka drejt me kërku mehrin prej cerrës, prej kurrë deri sa ka dëshirë. Dhe ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai i cili pranon mehrin dhe nuk ja jep mehrin gruas tina, ai ka bozënë me gruan e tij. Mehri pra është nuk është shitja e gruas, çështë të na e keq interpretojnë. Po të na është mehri është dhurata e cila jepet gruas me rastin e kurorëzimit. Dhe në rastin se ai e prish kurorëzimin me të ketë mundësi materiale që të mohat me parët e veta derisa të martohet në vendin e dytë. Kjo është ajo qëllimi i gjeneza e mehrit. Por Omer radiallahu anhu ka dashur me akufizue grave çështën e mehrit, saqë u shuni grupe grave në publik dhe ka thënë Omerit, Allah xhelalu ala ka përmendur në Kur'an u qintara dhe mohon as që thoni fjalë me çep me lira në kuptimin pa mos hiç. E ka thonë Omeri si halifet e muslimin, ka thonë ka gabu Omeri dhe ka qellue robi i Allahut aja motër, e cila o quë dhe e mbrojti të drejtën e grave. Kjo është pra e drejt absolute e nusës, e cila ka drejt të kërkoj nga burri saj, por mos jetë një grua e cila të lyp të lakmon shumë e të rëndon burrin e vet shumë. Aja e cila ndihmon burrin e vet, ajo është grua e mirë. Aja e cila mundohet që ta rëndoj burrin e vet, ajo është një grua e mirë. Por mehri është sigurimi i jetës dhe garancimi i jetës së saj. Qofse është mehri i shtrejt, priton edhe burri me shugru në kallaj nuk e lëshon. Qofse është mehri i lirë, atëherë që tot populli e ka marrë thin gard kalb dhe e lëshon dhe lumton me ndjenjat dhe mencionet e gruas së vet. Për ata mehri duhet të jetë i vetëdijshëm se jepet për shkak të dhuratës së martesës. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون